ku jepim pensionet? Ktu jepim pensionet. A mund t'a marun pensionit? Po, sot është e shtu, nuk ndajnë. A, shtu, e? Po. Po ju kush jeni? Unë drejtoresha. A, drejtorevicë. Pra na i vem punë qarap këtu. Nuk ka në një burë që të merim veç? Jo, nuk kemi burra këtu. A, shtu, vetëm ju jeni këtu, po. E? Ha, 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 si kur t'i kishe gjenë të orë, një 5-6 në këto do t'i varjan qëngetë. A, shtu.